koleg, një gazetar, që aktualisht jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por që herët profesionin e vet apo zanafilën e suksesit vet e ka filluar në Kosovë. Më konkretisht, Ardian Kamberi do të na flasë fillimisht për rrjedhat dhe fillimin në profesionin e fushës së informimit. Mirë se erdhe në emisionin tonë të parë. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Ky profesion delikat, por i nevojshëm në sferën shoqërore. Pse pikërisht zëllët gazetari? Ambicja qysh të thmi me tonë gazetari, realisht në gazetari sportit, po të ditë nivelin e sportit në Kosovë, në pas ëndrat që studime më ndryshun, ju kafe më shumë politikës, dhe kështu dhe ka dalë e ndjeka ëndrën time, që një ditë bëna edhe një gazetari, dhe japë një kontribut të timin të vogël në fushën e gazetarisë. Karriera në fillimisht e filluat në Kosovë? Po, fillimisht në filluat në Kosovë, në të kom shkruar vazhdimisht analiza në për gazetat e ndryshme, në pas fillova të punoj në televizionin rokom si gazetar. Gjatë kohës unë rrita në detyrë, duke u hequr për 2 vite bashkë me kolegen Marija Nikolaj për 2 vite televizionin rokom. Që në gjemë pa dyshen vitet ma sukceshme televizionit. Konkretisht, tash me ardhe në Amerikë, ushtroni të vitën në tyrë apo... Jo, përse më marrë në Amerikë, bëjnë një punë tjetër edhe vazhdoj studimit. Mirë po, konkretisht ashtë thënë, ishte fillimi ishte i vështirë në këtë fush? Fillimi në gazetarinë Kosovë, ka njerë më në njerë ja ka gazetarinë Kosovë, realisht. Në bom një gazetari, kërësisht gazetari e është tam televizion, në dalë televizion. Shumica televizion e dhënë vetëm emisione politike. Pa kemë emisione hulumtuse, kemë gazetari hulumtuse. Gja që ndonë si shojmë televizionet ndërkomtare, se shojmë të BBC-në, që të konë shumica emisione hulumtuse, tema, transeshme. Televizionet tona në përgjësi edhe onë kërkom përnu për ato 2 vite të mija, ka qenë fokusum të politika. Kemi pas njerë sukseshëm, kemi pas storit suksesit, emisiona kanë mungu, si dëmës televizionit publik, emisionet edukativë arsimore, që i duen një popullit tjetë. Nëse shikon në ora 8 në mëramje, ose prej ora 7 në mëramje televizionet tona e në qështë ka politikë dhe në ora 10. A dronë qytetari i Kosovës gjithë vetëm politikë edhe seriale, turke dhe latine. Do të ndalim tash në gjatë për hirë të teleshikuzve ta, do të ndalim në aspektin profesional. Do të drejtojmë pyetje profesionale. Polet se nuk janë në rrjedhë të duhur faktikisht opsionet e gazetarisë sot, jo vetëm në Kosovë, por në përgjithësi. Por të flas në përgjithësi. Ku mendon se çalojmë? Çalojmë neve si shoqëri për të nxjerrë gazetarët mirë fillt, për të informuar opinionin në mënyrë sa më të drejtë. Unë e kam thënë vazhdimisht se na kena problem me gjitha sferat. Problemi është si shoqëri dhe problemi fillon te edukimi, që në shkollën fillore apo parashkollore. Fëmijët tanë nuk mësojnë. Ëndra fëmijëve tanë është medalja e vendit. Kjo është ëndra që janë ndërtojnë fëmijëve tanë që jetojnë në Kosovë, që të rriten, të martohen me letra ose gjejnë mundësi që nëse fikin në Amerikë, Zvicër apo do tjetër. Pra, fëmija jonë e në Kosovë rriten pa ëndër për Kosovë, pa një ëndër për me ndërtu një Kosovë, pa më ëndër për me ka një sportist i Kosovës, pa ëndër për me ka një mjek i Kosovës apo diçka tjetër. Shumica fëmijëve nuk kanë ëndër për Kosovën, nuk kanë ëndër ai me ka dikush i Kosovës, për nuk rënë vetë, nuk rënë familja, vendi ku vjen. Këtu fillon problemi, problemi është edukimi. Na mungon edukimi, na mungon shkolla, arsimi i Kosovës në nivelin 0. Dhe kjo po vret të ardhmen tonë, dhe e ka vrarë, edhe për 20 vjet të tjera. Sepse nëse nuk nxjerrim kuadër, nëse nuk nxjerrim fëmijë të cilët kanë ëndra që më ndërtu ndanin e vetë, na shtekot. Prandaj, secila sferë vazhdon të jetë e tillë. A mendon se me këto dy debate të fundit, konkretisht një pronuncim të thjesht, kërkoj nga ti, se është instaluar një sistem në Kosovë, përgjithësi dhe në shtetet e Ballkanit në sferën e informimit. A mos është një hierarki e heshtur që vazhdimisht opinionit i lansohet një imponim me informacionet? Nuk isha me thonë në punim, që të përboj e sëme, unë zakonisht kom kontaktu shumë me qytetarët ndryshëm, me shoqëni apo edhe njerës ndryshëm thjesht që kom kontaktu syrasisht i qëllimisht për me fjallë me edhisi që ka përdojmë i për mu. Shumica poplit tonë, unë thamë prapë, munges të edukimit për interesën politika. Por me djumët janë ato që sërbojnë gjdo orë, ti më sërbojnë që ka të dhe funksionojnë dhe realisht sponsorizohen për politike ose për bizneseve.
Sa ka llogari me plan ty një biznes pare, ne një emision edukativ është të morë për kursë së këqyrë? A do me reklamu biznesin e vetë? A do me reklamu biznesin e vetë? Unë e reklamu një emision për shikohet. Kjo është fakt sepse është materializimi tesë. Dhe një po në konceptin profesional të gazetarisë moderne, shofim edhe në shtetit evropiane, për në shtetit bashkurat Amerikës, është marketingu, janë spektaklit të ndryshme, të cilat jo dhe janë larkë politikës, por që ka një shikushmëri jashtëzakonisht e madhe. Si me ndonë se me qëfar duhet fillohet konkretisht në Kosovë, që thjesht së paku të gradansoj këtë ritëm të bastardhimit komplet mediatik? Ka shumë probleme, faktori parë është faktori politik. Ndikimi për politikës në media tonë është faktor që s'muj me më hukë. Politika në Kosovë ka papë së sirenë sferë. Pasaj me thash, edukimi, kemë probleme të tëmë. Kemë shumë probleme të madhë edhe një janë edhe thmitan. Unë përklasë për e një përklasë ma shumë për thmitan, kanë probleme për edukimi. Shkolla tonë nuk mësorë. Si ku se dhe aty është të instrumentalizu, është instalu një sferë njërëzës që po bastalonë. Një sferë njërëzës një rejtë. Po shof prononcimet vazhdueshme duke aluduar te edukimi, te politizimi i çështjeve dhe gjitha. Po të fundit ne me një ide për qytetin e Pejës, po fillojmë një medium fal ndihmës së madhe të Gjurë Rallit i menaxhment me pronar Mjetësuren, që është njëkohësisht edhe bashkëpronar në këtë medium që ne po mendojmë të hapim dhe të fillojmë në Kosovë. Si e mendon ti këtë akt human të zotit Mjetësuren, sepse të investosh në media ku dihet se profiti nuk është pothuajse në nivelin 0, në një shoqëri që është pothuajse në gjendje kollapsit mediatik për shkak të imponimeve dhe gjërave që ndodhin për shkak politikës që bëhet në Kosovë dhe rrjedhe të ndryshme. Si mendoni këtë akt të zotit Gjuraj? Para se të flas për aktin e zotit Gjuraj, kisha më thënë se hapja e secilit media në Kosovë është një dritare e re për shqiptarët. Është një mundësi e re që shkusi me pa diçka tjetër dhe është e mirë se zhvillon konkurrencën. Pastaj mundësit janë të mëdha se sa arrin ti me punë. Në çdo anën tjetër për zotin Gjuraj kam dëgjuar shumë, për shumë akte. Ky është një ndër to, kisha më thënë, unë e përgëzoj dhe e falenderoj, sepse ne duhet të falenderojmë njerëzit të cilët investojnë dhe ndihmojnë Kosovë pa benefite. Shumica e investimeve në Kosovë janë bërë për përfitime materiale, për tendera. Është era parë e rastit Gjuraj, është në rastet e ralla. Nuk është kjo era parë e zotit Gjuraj që investon dhe ndihmon Kosovë. Ka në 70 vjet që unë dëgjoj për rastet shumë të zotit Gjuraj që vjen Kosovë dhe ndihmon dhe investon. E kjo është për të përgëzu dhe kjo është, si vend shteti jonë, institucionet duhet i përkrajnë dhe t'i afrojnë ta njerës, nëse t'i në gjendje me ndihmu pa përfitime personale, pa kërku një tender, kasën të rështu, pa kërku një tendera, një të mira, një vend pune, një karrik, një ministria, dikon tjetër, pa kërku asë gjo, vjen investën të ndihmën. Duk është përsuar se do t'jemi në bashkëpunim, për arsye se ky medium do të themelohet në PEJ, por shikueshmërinë do ta ketë edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk kam guxim se të lëshoj pa ta bërë këtë pyetje. Rinia e Kosovës folë për ëndrat e tyre, të cilat janë prendimi e gjitha këto. Mos duhet të dhe një porosi tjetër, sepse shumë njerëz që të njohin presin nga ti që të kesh një motiv më të butë, e më të drejtë në qasin e informimit. Kosova nuk është edhe ashtë zjetër për ta me në rinjë stanë, kështu që ne du të fillojmë të ndryshojmë të hapa. Kur mendojmë që për pas një pjesë e të rive, pjesë shumë e vogë që kanë fatë vinë me dokumenta, pjesa tjetër dojnë dhe 40.000 dolarë që të shkelim të ukën Amerikës. Dhe bojnë dhe në 6 mujë, kanë pletë të jemë 3 që shumë, rinë dhe në 6 mujë, kufi mas kufini, kanë. Në përbëndet që nuk e njojnë asëmë. Cile është porosia e jo? Aja veni. Aja veni me nëmë 40.000 dolarë, a me 40.000 dolarë, a mund është ti dosh një biznes vogë në Kosovë. Kjo është problemi që të tashën të dhe linia. Thmija Kosovës nuk ka anër për Kosovë. Shisët më linda të mendin. Shisët shumë emna tjerë, Nora Gjakova, pëtët emna tjerë që jenë sukseshën. Kjo është problemi që ata kanë pas anër për i bëndë dhe kanë punu. Edhe më linda të mendin nuk ka pas rogë, 100 euro, 150 fillim.
po sot kush me linda. Sot krenohet bota, sot dhe një bota, sot Kosova një bota për mes me lindes. Edhe e ka të mështë a papare. Janë ambasadorët më të mirë. Janë ambasadorët më të mirë. Shemë që duhet më një. Letë menohet ata që menohet në ardhë, në shoqë zëdit. Takoj zëdit të ri që vinë, kërkojnë punë. Edhe është jemi që të punë. Në shoqë zëdit të ri. Letë menohet, t'jepë $40,000. Të kalesh kufinev të ndryshme, me njerës pa një ofën, që kur nuk e din që ka të ndodhë. Dhe t'i kalesh të kalesh të rinë 6 mujtë për medalën e Amerikë. Aja vjen. Amerika nuk është një vend me lulje edhe me pare. Sidomos kur vjen. Se në rast se kemi ide, mund t'i plasojmë ato edhe në shtetin të ove. Sigurisht. Natyrisht me përkrajet e njerëzve, por du t'i keni ide të qelluara dhe ide konkrete, jo mashtruese dhe iluzione. Absolutisht, po është. Unë edhe ditë bisedova me një prej djemëve dhe ai ka qenë diçka në politike. I shoh këtu, fillimisht nuk dinte fjalë anglisht. Edhe pyeta, a ka ndonjë politikë aty në mësuan anglisht? Ai jo. A ka ndonjë tap dikush nga politika, është nga Shqipëria? A ka ndonjë celebrish ai dhe Rama me mësu kompjuterin në përdor? Ai jo. A të punë shtoj? Sot që në to gjana elementare që duhet që pa tjetër, dhe kanë zëna filën për kështë aty ku thajtë të edukimi. Të edukimi. Faleminderit për përgjigjen e ftesës për intervistën, duke shpresuar se për i fati dhe mbara, të martë Amerika me të mirë, është një motë e tyre, së që shpresojmë që në të ardhme të jesh prapë musafirë në studion të. Pa tjetër. Faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit për jush.